Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra, më krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin tonë përditshëm Mesazhi i Ungjillit të ditës. Jemi datën 15 të tetor dhe kishën ortodokse na afron të lexojmë nga Ungjilli sipas Lukajt kapitulli 9 vargu 12 dhe në vargun 18. Por neve do përqendrohemi vetëm në dy vargje, në vargun 16 dhe vargun 17, ku na thuhet dhe si mori të 5 bukët dhe 2 peshqit, ngriti sytë në qiell dhe i bekoi e i theu dhe u dha nxënësve t'i vënë përpara turmës dhe të gjithë ngrënë në ngopën dhe ngritën 12 kofin me tepricën e copave. Këto vargje na tregojnë për mrekullinë e madhe që bëri Zoti Jezu Krisht, i cili mbasi ishte duke predikuar popullit turmës, ai nuk e lejoi atë të shkojë të kërkojë ushqim në fshatrat përreth, por kërkoi nga apostujt atë çfarë ata kishin për të ngrënë, dhe ata i afruan 5 bukë e 2 peshë për treguar dhe farfarin ku ata ishin ose jetonin. Dhe me këto 5 bukë 2 peshë, Zoti bëri mrekullin, pra mbasi i bekoi, ja u ndau apostëve dhe ata ja u ndan turmës dhe ushqyen 5000 borra pa llogaritur gratë e fëmijë, pra një koeficient gati mund të themi 15000 veta. Kjo mrekulli që bëri Zoti Jezu Krisht e dukshme për mira sy, dhe e provuar prej mira gojësh, tregon se Zoti Jezu Krisht është vërtet buka e jetës, ashtu si ai kishte thënë, unë jam buka e jetës që zbriti nga qielli. Dhe ai ushqen jo vetëm shpirtrat, por dhe trupat. Dhe kjo tregon dhëmshurinë që ka Zoti Jezu Krisht si biri i Perëndisë dhe biri i njeriu, që siç thash, kujdeset për gjithë qenien njerëzore, një qenie psikosomatike, shpirt edhe trup. Ai nëpërmjet kësaj mrekullie i mësoi apostullit, na mëson edhe neve që atë pakicë që ne kemi t'ia japim Zotit, sepse ai e shumë fishon. Zoti nuk bekon zero, po njëshit mund i vë një 0, 2 0, 3 0 dhe ai bëhet një numër shumë i madh. Kështu duhet të kemi parasysh të gjithë neve se ato çfarë kemi, dhurata shpirtërore, trupore, të cilat janë të Zotit, që na i ka dhënë për t'i menaxhuar, ne prapë t'ia japim Zotit dhe Zoti me ato do bëj shumë mrekulli dhe do të plotësoj nevoja shpirtërore, trupore të shumë njerëzve. Kjo mrekulli që bëri Zoti Jezu Krisht është një ikon e asaj mrekullie që ndodh çdo herë në liturgjinë nënore në kishën tonë ortodokse, në altaret e kishave, ku prifti thret shpirtin e shenjtë dhe buka dhe vera shëndorën në trup dhe në gjak të Krishtit. Dhe një nga thirrjet ose që thot dhjaku është coptohet dhe pjestohet qingji i Perëndisë, i cili coptohet dhe nuk përndahet, i cili hahet gjithnjë dhe nuk mbaron kur, por shenjtëron ata që kungohen. Pra, kjo mrekulli e shumimit të bukëve dhe peshqve, si them, përsëritet sa që kryejmë një liturgji hyjnore, sepse edhe peshqit janë një simbol i Krishtit, që në gjuhën e vjetër grek quhet ikthis, pra Isu Kristo, bir i Perëndisë, dhe buka po është një simbol i Krishtit që është buka e jetës. Por le të flasim më konkretisht për diçka tjetër. Turma që priste ushqim simbolizon njerëzit sot e uritur, jo thjesht për ushqim, por për fjalën e Zotit. Është një detyrim shpirtëror që ne si të krishterë ortodoks kemi për të shuar urinë shpirtërore për fjalën e Zotit të gjithë kësaj turme që është e paditur. Ndoshta ne mund themi që ne nuk mund ta bëjmë të detyrë sepse ne nuk jemi klerik, ne nuk jemi teolog, ne nuk jemi katekist. Jo. Secili prej nesh ka diçka për të ndarë për të parapër fjalën e Zotit. Secili prej nesh ka mësuar diçka nga fjala e Zotit. Secili prej nesh ka një përjetim nga fjala e Zotit. Dhe këtë ai duhet t'ia japë Zotit. Domethënë duhet afroj mundësitë e tij që fjala e Zotit të përhapet. Dhe Zoti bën mrekulli, bën çudi. Edhe nëse ne nuk kemi aftësi për të folur, ne mund kemi mundësi monetare për t'i çuar kishës dhe kisha pastaj ato i kthen në vlera shpirtërore që do të thotë me këto mundësi monetare që ne afrojmë blen Bibla ose Ungjilli ose libra të shenjta që mund t'i shpërndajë njerëzve. Pra, kështu ne bëjmë që ajo e pakta jonë që ne afrojmë, Zoti e shumë fishon me mrekulli dhe e shuan urinë shpirtërore për fjalën e Zotit të turmës së madhe. Prandaj të dashur më Krishtin, asnjëherë nuk mund të dyshojmë se të paktat tona nuk mund bëhen të shumta, Zoti e bën këtë. Dhe e fundi që do të them është kjo: në qoftë se ne duam që dhe ushqimi ynë, material që ne kemi për vete, por për të ndarë dhe tjerët, shtohet duke u lutur. Sa që neve
ulem në trujes. Ne duhet bëjmë një lutje që Perëndia ta bekoj ushimin. Edhe ai ushim shtohet, bëhet i shëndetshëm, por dhe shumohet për t'u ndarë dhe të tjerëve. Prandaj edhe mbasi ne ha ushim, falenderojmë për atë që ngrem, por të bekojmë dhe të pricat, të cilat nuk duhet i hedhim, por ato duhet i shpërndajmë në përkujdesim ndaj njerëzve në nevojë. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, për të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miropafshim.